Sipas dhënave të organizatës botërore të shëndetësisë, numri i duan pirëse në Shqipëri është 683.440 persona, ku dominojnë konsumatorët burra. Pjesa duan pirësve si përqindje popullsisë së rritur është 29.2%, ku mesatërisht nga viti 2012 konsumohen rreth 18.7 cigare në ditë për duan pirës. Kjo shifër është më ulët krahasuar me vitin 2005, kur numri mesatar i cigareve të konsumuar në ditë për duan pirësit ishte 20.7 cigare. Ndërkohë, konsumi për frymë cigareve është 1.116 cigare në vit. Përhapja konsumit duhanit sipas gjinis është 51% burra, 7.6% femra dhe karakterizohet nga një trend shqetësuesi që ndryshëm gjatë dekadës së fundit. Baza ligjore për kontrollin e duhanit po ndryshon vazhdimisht që nga viti 2006, ndërkohë që pas 2014 vjet re një trend rritjes sa i përket në ndëshkimeve. Instrument fiskal janë mënyra më e mirë për të ulur konsumin e duhanit në Shqipëri.